Ky mesazh është për bashkëqytetarët tanë që kanë ngjecur prej ditësh e javësh tani më në pika të ndryshme të kontinentit pas mbylljes së kufive nga lufta. Kam marrë jo pak mesazhe nga studentë, nga prindër, nga familjarë të ndarë nga kufiri mbyllur dhe me Ministrinë për Europën e Punëve të Jashtme dhe ambasadat tona kemi punuar realisht ditë-natë, duke kontaktuar dhe duke listuar. Kemi zgjidhur disa raste, si pas mundësive shumë të kuvizuara që kemi pasur, por e dim shumë mirë, jemi plotësisht vetëdijshëm për çfarë stresi dhe çfarë peripecish rriten për ditë, për njerëzit tanë që kanë mbetur rrugëve të Europës. Grupi më i madh është në Itali, 650 persona, në Britaninë e Madhe 114 persona, në Kroaci 341 persona, në Zvicër 77, në Greqi 25, Gjermani 35, Francë 37, Suedi 21, Austri 19, e pastaj në njësër vëndesh tjera ka nga 1, 2, deri në 10, a 12 persona. Ju nuk keni nevoj për shpjegime të kësaj situatë të jashtëzakonshme, sepse situata dihet nga i madh dhe i vogël. Ashtu si kundër, besomni se unë e di fort mirë që fjala durim nuk është fjala më e mirë pritur për dikë që gdhije dhe ngryset me një hall si ky për dit e dit tërë. Por durimi është një armë që duhet të ambushim për dit me energjinë e rezistencës në këtë luftë botërore. Ndërko, duhet të siguroj të gjithëve se unë po bëhem dhe të gjithë ne po bëhemi copash. 14 copash për ditë dhe për natë që të mos lëm asnjë prej jush vetëm, as edhe një. Që nga familjet dhe individet që kanë nevojë për ndihmë mediate, ushqimore, shëndetësore, lëvizje e me radhë deri tek ata që nuk kthehen dot në shtëpi, se kanë ngjecur në vende të ndryshme të kontinentit. Për hir të vërtetës, shumë prej tyre kërkojnë vetëm të vinë një orë para shtëpi dhe kanë shprehur gatishmërinë të paguajnë udhëtimin. Unë i falenderoj për këtë. Ne do të nisim dhe ky është një lajm i mirë për ta besoj ditë të hënë fluturimet për të sjellë natën. Nesër do të publikojmë, besoj, kalendarin e misioneve të riadhësimit dhe pikat përkatëse, ku do të bëjmë imbarkimin e personave të listuar tani më. Këto misione do t'i kryejm pa pagesë. Pa pagesë nga ana e individëve dhe unë besoj se i takon lasgushit t'i sjell njerëzit tanë në shtëpi. Air Albania është kompania e flamurit kuqezi. Dhe në këtë hall të madh kombëtar, unë i kam kërkuar kompanisë të marrë përsipër barrën e të qenit shtëpia e shqiptarëve në qiejet e Europës dhe të mos kërkoj lek për të kryer këto misione humanitare. Dhe jam i lumtur që gatishmëria e kompanisë ka qenë e menjëhershme dhe ndërkohë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka punuar gjatë gjithë kësaj kohë edhe po punon tani për lejet speciale të tyre fëturive të qarta.